Kryetari i Bashkisë Benet Beci ka njoftuar angazhimin që Shkodra do të jetë qyteti evropian i sportit për vitin 2025. Ai ka bërë me dije se Shkodra jo vetëm ka aplikuar, por do jetë qyteti evropian i sportit për vitin që vjen. Aplikimi duhet bëhet pranë Access Europe, Federata e Kryeqyteteve dhe Qyteteve të Sportit në Europë, organizat partnere e Komisionit Europian dhe UNESCO. Në faqen zyrtare të kësaj organizate në qendër në Bruxelles, parashikohen edhe kushtet që duhet plotësohen nga qytetet që kandidojnë. Çdo gjë nis me një letër të kryebashkiakut të qytetit, i cili kandidon për qytet evropian i sportit, përmes të cilës shprehet interesi për të bërë pjesë e konkurrimit. Përfitimet nga shpallet fituese janë të shumta. Qyteti në këtë rast, Shkodra, kthehet në referencën e aktiviteteve sportive gjatë vitit 2025, organizohen evente nga më të shumë llojshmet, duke bërë veç të tjerave promovimin e territorit në arenën ndërkombëtare. Rrjedhoi direkte shtimi i turistëve nga zona të ndryshme të Europës e botës, me shtimin e të ardhurave për hotele, bujtina, restorante, njësi tregtare e tjerë. Shpallja e Shkodrës si qytet evropian i sportit për vitin 2025 sjell përfitime të shumëllojshme me impakt në ekonominë e shumë familjeve.